Të mërkurën janë bërë 33 vjetë nga rënja e heronjve Afrim Zhitia dhe Fari Fazliu. Të varezat në Velani, përveç familjareve, për homazhe morën pjesë edhe përfaqësues të institucioneve dhe partive politike, ku vlerësuan lart veprën e dy heronjve. Ishin shembulli ma kuptim plot, i cili frymzoi pastaj edhe brezat që erdhen më pas. Ata ishin të frymzuar vetë më herët prej veprimtarisë Recep Malës e të Nuhi Berishës, cilë po ashtu edhe në jetën, në të njëjtën mënyrë. E ndjekën atë shembull, e pastaj mira dje me vajza në vitin 1998 e 1999 u bashkuan në ushtrinë qirimtare të Kosovës. Jemi nderim të herojnëve, Afrim Zhitia edhe Fahri Fazliu, janë pishtarë të lirish, janë ata që ndryqun rrugën për lirit plot luftarëve të zot, e të mendimtarëve të mirë, për ulemi me respekt, lavdi. Nga aty, homazhe janë bërë edhe të vendi i rënjës. Isha në lagjën e Ulpianës, dhe po ndëgjoj lajmë thënë se personit të pa identifikuar ishtë gjitur revolveri Walter M38 tipi vjetër dhe më është kujtuar që ma ka tregu Afrimi atë. Dhe kështu e kom kuptu që ai i rëni me emër të pa ditur ishte Afrim Zhitia. Falënderit gjithë që kanë gjithë kohë, kanë arë për të përkujtu e dëshmorët e liris, Afrimin e Farim. Afrim Zhitia dhe Fari Fazliu ranë me 2 nëntor të vitit 1989.